Kombëtarja shqiptare nga dita e hënë ka filluar përgatitjet për dy ndeshjet miqësore me Spanjën dhe Gjorgjinë, në një kompleks katalana thuajse të izoluar në periferi të Barcelonës. Të gjithë lojtarët duken në gjendje relativisht të mirë, ndërkohë që mungesa së Bajrami dhe Miajt i shtuar dhe Amir Abrashi, i cili ka një dëmtim dhe si rrëdhoi do të mungojë në këtë ndeshje, pasi do t'i nënshtrohet një trajtimi të specializuar në Zvicër pranë klubit të tij. Seanca e parë stërvitore ka qenë lehtë thjesht për të parë gjendje fizike të lojtarëve, të cilët thuajse janë të gjithë aktivizuar në klubet e tyre. Të fundit që janë bashkuar grupit ka qenë Armando Broja, Mara Shkumbulla, Herdi Prenga dhe Qazim Laçi. Seanca stërvitore u zhvillua në kompleksin Royal Verde Valdebas, ku një pjesë e lojtarëve janë stërvitur rregullisht, ndërsa ata që kanë luajtur të dielën me klubet e kampionateve respektive kanë kryer stërvitje pa shumë ngarkesë. Nga pasdita e së martës gjithçka filloi me ngarkesë të plotë për skuadrën kuqezi, e cila do të qëndrojë në periferi të Barcelonës deri një ditë përpara ndeshjes me Spanjën, ku do të transferohet më pas në kompleksin e Spanjolit për zhvilluar seancën e fundit stërvitore përpara ndeshjes që do të luhet më 26 mars.